Një tjetër aksident i rënd me pasaj vdekjen u shënua të dielën në Tiranë e shpallur nga bashkia e kryeqytetit si dita pa makina. Ky motomjet në të cilën policia tashmë po e sekuestron për cilësinë e provës materiale, po lëvizte 45 vjeçari, i cili fatkeqësisht humbi jetën gjatë një përplasje me në autobusin e linjës së Shkozës. Copëza xhami e Kallçuku, skafanda të fyera e Njolla Gjaku. Kjo është ajo se çfarë ka mbetur nga aksidenti i rënd i ndodhur këtë të dielën në zonën e Shkozës. 45 vjeçari i cili po lëvizte me motor dyshocën e shpejtësisë të lartë nuk ka arritur të devijojë urbanin. Shenjat e përplasjes së fortë janë të dukshme edhe në xhamin e përparme të urbanit. Për fat të mirë, asnjëri nga pasagjerët që ndodheshin në autobus nuk pësoi lëndime. Shoferi i urbanit të Shkozës, 60 vjeçari me iniciale HT, është shoqëruar në komisariat për të dhënë dëshmi, si dhe për kontrollin e alkoolit. Aksidenti ndodhi në ditën pa makina të deklaruar nga Bashkia e Tiranës, cila me sa duket nuk vlen për mjetet e tonazhit të rënd. Qëndrimi i ashpër i policisë me gjoba duket se nuk ka ndikuar në parandalimin e ngjarjeve rrugore. Pasi rreth orës 11, në aksin rrugor Korçë-Pogradec, këmbësori me iniciale KH humbi jetën pasi u godit nga një mjet tip Benz.